Gjithshka që nuk mundi të tjë rokte dhe të projektonte në rrugotimin e ti, muare Fejzo e siel me fjal në të pathënat, libri regjizorit të pelikulave që probën kujtesën e kinostudios Shqipëria ere, si Kapidani, Mësëntoria, Operacion Zjari dhe dhejt e dhe krejës ati e fundit, Muri i Gjall, është historie e paskenave, dëshmita asaj që gëllonte në shesh gjërime, në koridore dhe mbledjet në drejtorin e kinostudios, sa e rudheqa nuk gjendet të mishuruara idealet e saj në filmat e muare fejzos. Libri është bazuar të ato bloket që mbanja unë në atë kohë, me një shkrim të për tim dhe që të mos ma lezonin tjert, në ato bloke janë shënuar gjithë emocionet, janë shënuar ato vështirësit e, e gjirime të mërëdhenjet me aktorët, mërëdhenjet me grupin e gjirimit, me mungesat që ishin në të kohë. E sot me ishte për fejzon një nga ato ditët e njashme për nga emocionet, kur filmat e ti mërnin pon komuniste për të shfaqor. Jam i emocionuar se nuk pris një. një salë të tjilë. Në të pathënat e muaren fejzos, ku autori merë përsi për edhe rudhjit e buzëve nga personajet e real të librit, mungon vetëm nja. Ajo që pyetët juve, qëfar kam të pathën, është e pa mundur të themë sepse ajo jeton me mua dhe në fundë.